Banesa e gjyqtarit Tonin Sterkaj në qytetin e Shkodrës u trondit në orët e para të së dielës nga shpërthimi i një sasie tritoli. Sipas policisë vendore, ngjarja ndodhi rreth orës 3:13 minuta pas mesnatë në lagjen Tom Kola të qytetit, në kohën kur gjyqtari ndodhej në banesë bashkë me familjen. Fatmirësisht, shpërthimi ka shkaktuar vetëm dëme të pakta materiale. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar një person duke vendosur lëndën shpërthyese, megjithatë nuk ka ende asnjë gjurmë nga ky i fundit. Për këtë arsye, policia e shtetit ka vënë në dispozicion 30.000 euro shpërblim për çdo qytetar që jep informacion për autorin që duket në këto pamje. Për këtë sulm të paprecedent, KLG vendosi marrjen në mbrojtje për të paktën 6 muaj të gjyqtarit Tonin Sterkaj dhe familjes së tij. Ndërkohë, reagime pati edhe Bashkimi Evropian, magjistratët dhe vetë ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili në mbledhjen e sotme të Komisionit të Sigurisë tha se hetimet po shkojnë mirë dhe se kësaj ngjarje duhet të shkohet deri në fund për të dhënë mesazhin se kushdo që guxon të kryejë një akt të tillë do të përballet me ligjin. Hetimet po ecin mirë, pra ka një pistë e cila mund të na çojë në zbardhjen e gjithë organizimit dhe të ekzekutimit të kësaj ngjarje. Vetë Sterkaj ka mohuar të ketë konflikte, por ka pohuar se ngjarja mund të ketë lidhje me ushtrimin e detyrës së tij si gjyqtar. Edhe policia mësohet se po eton pistën e një sulmi të mundshëm për shkak të detyrës. Klodi, çfarë di më shumë, çfarë tregon kjo video, mënyra e shfaqjes autorit, sasia e eksplozivit, çfarë di, çfarë shihet mos se ngjarje? Ata, ajo çfarë duhet thënë është që ky është një paralajmërim që i bëhet gjyqtarit të gjykatës Shkodrës, zoti Tonin Sterkaj. Gjitha dyshimet janë që kjo ka ndodhur për shkak të detyrës, po ta shikosh mënyrën se si ndodh shpërtimi, orarin kur ka ndodhur, bëhet fjalë për orën 2:59 të mëngjesit të datës 28 prill. Është vendosur në derën e jashtme të banesës së zotit Sterkaj, ku ai ndodhej bashkë me bashorte. Mënyra se si autori ka hyrë dhe është larguar, pra në tjetër rrugicë i maskuar për të mos lënë gjurmë, flet për një paralajmërim. Sigurisht që deri më tani prokuroria dhe policia e Shkodrës janë të fokusuar tek një hetim që ka të bëjë ose më saktë tek pista për një goditje për shkak të detyrës, për ta paralajmëruar për një gjë, janë duke u parë nga afër të gjitha dosjet apo persona që ka patur në gjykim zoti Sterkaj, përfshirë edhe persona të cilët mund të kenë përfituar nga amnistia dhe mund të jenë rikthyer lirisë. Nuk ka një emër konkret të personit të dyshuar, për këtë arsye duke konsideruar si një sulm të rënd ndaj sistemit të drejtësisë, është vendosur një shpërblim prej 30.000 eurosh për çdo që jep informacion, ndërkohë që nga ana tjetër gjyqtari dhe familja e tij janë marrë mbrojtje të posaçme nga Komisioni i Mbrojtjes së Posaçme të Gjyqtarëve pranë KLG-s për një periudhë prej 6 muajsh. Ka dhënë dëshmia, ka ndihmuar dëshmia e tij për të kuptuar më shumë. Zoti Sterkaj ka pretenduar që nuk ka patur asnjë kërcënim të mëparshëm, ai pretendon se gjatë ushtrimit detyrës ka qenë korrekt dhe ka zbatuar vetëm ligjin, por duke qenë se nuk ka asnjë konflikt tjetër, pra të natyrave të tjera, si konflikt personal, familjar apo të personave të bashkëlidhur me të, automatikisht thotë e vetmja pistë dhe i vetmi dyshim që mund të ngre është një sulm që vjen për shkak të detyrës që ushtroi si gjyqtar në gjykatën e Shkodrës. Zoti Sterka ka punuar disa kohë edhe në gjykatën e apelit, por duke qenë se apelet u shkrin dhe u bashkuan në një të vetëm në Tiranë, ai u rikthye si gjyqtar në gjykatën e juridiksionit të zakonshëm në Shkodër. Mbetet për të parë tashmë, nuk jam në gjendje të them, por të gjitha dyshimet shkojnë për një sulm për shkak të detyrës. Ajo çfarë mund të them është që hetimet bëhen mirë ta Balla sot. Zoti Balla mendoj që ka folur edhe politikisht, sepse një deklarim të tillë mund ta bëjë vetëm prokurori çështjes edhe oficeri i policisë që mund të merret me të, ata që merren me rastin, ata janë. Policia kriminale është pjesë e hetimit aty. Patjetër, por mendoj që në rastin konkret ka folur edhe politikisht në cilësinë e ministrit të Brendshëm. Ministri i Brendshëm e vetmja gjë që ka ndodhur është që të bashkëpunoj me policinë për të vënë shpërblim, sepse ka buxhetet posaçme, mund të kërkojë mbrojtje ndaj një gjyqtari të inkurajoj forcat e policisë, por sa i përket brendisë së hetimit, zoti çështjes është prokurori dhe sigurisht unë preferoj të besoj institucionit akuzës nëse ka një fjalë për të thënë raport me autorët apo autorin e dyshuar. Ajo që mund të them është që një sulm i tillë sigurisht që mund të dekurajojë njerëzit e drejtësisë, sidomos edhe në këtë situatë ku sistemi i drejtësisë ju e dini se sa i lëkundur është, për shkak të reformimit, për shkak të boshatisjes së dyrave të zyrave të prokurorisë dhe të gjykatës, shumë gjyqtarë dhe prokurorë janë larguar,
gjyqtarë dhe prokurorë që kanë mbetur në sistem kanë problematikat e tyre, shpesh punojnë në një volum të madh dosjesh, ndonjëherë shumë njerëz nuk e marrin drejtsinë që duan për shkak të këtij volumi, kjo mund të thjesht rebelim tek qytetarët që nuk marrin drejtsinë, ne kemi qytetarë që presin prej 10 apo 15 vitesh për të marrë një vendim fajsi ose jo, pa fajsi ose jo, por të paktën të kenë një vendim në dorë dhe nuk e kanë këtë gjë. Nuk e kam këtë vendim dhe për këtë arsye kjo mund krijoj dhe një lloj urrëtie ndaj njerëzve të sistemit të drejtësisë. Për këtë arsye kam kuptuar që është një ndër rastet që ka bashkuar edhe partnerët ndërkombëtar që kanë reaguar në unison dhe kanë kërkuar jo vetëm dënuar sulmin, por kanë kërkuar zbardhjen e ngjarjes. Për të gjithë, çfarë tregon kjo ngjarje? Pra ngjarje vendosja e territorit të një gjykatës, do të mendosh që krimi ndjehet i fuqishëm. Doja ta drejtoja politikisht në fakt. Është kjo fryma shumë e acaruar politike e cila ndikon te kjo shtresë shoqërore që janë këta persona të cilët ndikojnë dhe duan të sugjestionojnë sistemin e drejtësisë. Ne kemi persona politikë që dalin nga mëngjesi deri në darkë dhe shajnë organet e drejtësisë, shajnë persona të caktuar, prokurorë të posaçëm, prokurorë të spakut e gjithë me radhë, të cilët kjo retorikë politike ndikon dhe frymëzon këta element kriminal për të bërë ngjarje të tilla kriminale siç është hedhja e territorit ndaj një gjyqtari, ndaj banesës së gjyqtari. Ne duhet të ngrem një kam bën alarmi shumë të madhe sot në Shqipëri për faktin që sistemi i drejtësisë është në izgrip sot. Duke pasur në konsiderat faktin që kemi një mungesë shumë të madhe prokurorëve dhe gjyqtarëve, të cilët është planifikimi i gabuar i reformës së drejtësisë në fillesat e saj, pasi të jemi konkret asnjëherë nuk mendohet që do kishte ky numri më të largimesh, dhe nuk do kishim këtë problematikë kaq të madhe dhe këtë ngërç kaq të madh. Ne sot kemi një numër shumë të madh çështje gjyqësore nëpër gjykata, të cilat tekalojnë dhe afat normale gjykimi. Ne sot kemi çështje që ka 10 vjet në gjykim, që nuk ka akoma një vendim përfundimtar, ka 10 vjet. Dhe ky presioni dhe kjo pakënaqësia e qytetarëve, duke u amplifikuar me retorikën politike shumë të egër, të përditshme, krijoi një mosbesim të madh në organet drejtësisë dhe në vendimarrjet e gjykatave. Kjo është edhe elementi kryesor dhe shumë i dëmshëm për shoqërinë. Nëse shoqëria humbet besimin te gjykatat, te sistemi i drejtësisë, krijon në anarki, kalon në anarki, në mosbesim, edhe krijon që marrëdhëniet shoqërore dhe civile midis palëve të acarohen në atë masë sa qytetarët bëjnë drejt vetë gjyqësisë dhe veprave të tjera penale. Kjo është shumë e rrezikshme nga ana shoqërore. Prandaj ka nevojë që ne të mbështesim sot sistemin e drejtësisë dhe të bëhemi pamë sistemin e drejtësisë në këtë situatë është kaq agravuar politikisht me që ka pavarësisht motivit se jo domosdoshmërisht mund të jetë lidhur me punën e gjyqtarit, ato do ta nxjerr konkluzioni, është një akt i rëndë dhe ndaj një personi që për mua ka integritet dhe ka gëzon një reputacion shumë mirë në rrethin e magjistratëve. Ky ndaj çdo lloj qytetari është, sepse ne kemi shpërthime edhe ndaj qytetarëve të kësaj natyre, thjesht nuk kanë vëmendje për shkak se nuk janë gjyqtar. Kjo tregon në radhë parë për një pasiguri të madhe që ekziston në Shqipëri. Sigurisht guximi është tepër i madh kur ti merr përsipër të vesh një lëndë plase tek dera e një gjyqtari i cili tek fundit do alarmon të këtë, do vetvetiu, do merr të vëmendje etj. Tregon për një lloj sigurie gati absolute të personave që e bën që nuk do kenë pasoja nga ky veprim e parë. Sigurisht kjo tregon dhe nivelin e sofistikimit të organizimit të veprës në rastin konkret, veprime etj. Dhe kjo nuk është njërisi, sepse ne jemi në ndjeni që normalisht... Po të është organizuar mirë? Krimet të grupet strukturare kriminale brënda vete tonë janë në nivelli të frikshëm në rastet të caktuara dhe që padyshim ka një numër të konsiderushëm. Nga ana tjetër, edhe politikisht, padyshim sulmet që i bëhen sistemit drejtësisë, edhe një qytetar i cili nuk e ka menduar deri dje, inspirohet në mënyrë të gabuar për të bërë veprime të cilat nuk janë normale dhe nuk duhet të ndodhin. Kështu që me retorika sa ke parë ngjarje kriminale, ishte një qytetar apo ajo të dukë e mirë organizuar? Pra, është një grup, ja, është një përgatitje apo siguria e vendosjes së tij atje, pa dashur të bëjmë atë ketusin personin që thotë çdo gjë tani duke parë një video, por vet fakti që vendoset një lëndë plasse në atë të shtëpia një gjyqtari, padyshim që tregon që personat që e vendosin nuk janë persona thjesht rastësishëm. Janë profesionistë, padyshim kanë menduar shumë detaje edhe për të shmangur etj. Por unë mendoj gjithashtu që edhe motivi nuk mund të jetë një motiv çfarëdo. Pra motivi unë shpresoj që të mos lidhet fare me zotin Stërkan Fjalë dhe shpresoj që të mos ketë asnjë lloj pasojë, jo vetëm ai, por çdo qytetar. Por sigurisht që tregon që nuk mund të jetë një veprim që mund ta bëjë kushdo. Ikja. Tani
në përpjekje për të bërë pak ekspertin, po mendoj që ai është një mesazh për një çështje që është në proces. Nëse do ishte një histori e mbyllur dhe personi thjesht do tentonte të hakmerrej, ai nuk mund të hakmerret me prishjen e kolonës së derës jashtme, por minimalisht lënda eksplozive do hidhej brenda territorit të banesës. Kështu që ai është thjesht një mesazh, është një paralajmërim për një gjë që është në proces. Dhe kjo besoj që ka ndihmuar policinë dhe prokurorinë të ngushtojë rrethin e dyshimeve, pasi vetë gjykatësi e di se kush janë çështjet më të nxehta që ka në dorë. Eksplozivi është vendosur jo rrufenën që jallë të hapur, por mund të jetë negociuar më herët me persona të tjerë mbi çështjet e caktuar. Dhe siguria e ministrit të Brendshëm për te fakti që është ministër, por është informuar orë çast për zhvillimet edhe me çështjet që janë në dorë. Besoj që shpejt do ketë lajme pozitive. Shtyrë kjo nga rëndësia që është dhënë shumë më e madhe e shpërblimit për lemin. Në ana procedurale të kishë gjithë konsideratë që 72 orët e para janë ato më determinatet për zbardhjen e çështjes. Çdo ditë që kalon më shumë, më vështirë personi që e ka vënë nuk është ai kasa të duash që nga këto kamikazët njerëz kundrejt pagesës që kryejnë krime shumë të rënda se sa vendosin një lëndë ekskluzive. Lidhur me frymën duhet të ndajë të njëjtin opinion me zotin Sefa. Është një moment absolutisht i kontaminuar në këtë drejtim, një retorik për tej të drejtës që mund të ketë gjithkushi. Nxitja e kësaj lloje dhune verbale ndaj drejtësisë nuk i shërben në mënyrë absolute askujt. Ndaj edhe vëmendja e të gjitha institucioneve, qoftë vendese, qoftë huaj, në rastin e gjykatësit, tentoi të jap një shtys shumë të fortë gjithkujt që ka në dorë procesin hetimit për të zbuluar autorët në mënyrë që të goditet një akt demotivues. Është shumë e rëndësishme që nëse demotivohen gjykatësit apo njerëzit që janë në përballje të luftës kundër krimit, atëherë fillon dhe shndërrohet në po, zonja Vasili, do të kujtoj vetëm diçka shumë shkurtër, dy fjali. Ka dal një artikull i Birnit sot, i cili ka mbajtur një qendrimin e SPAK-ut, i cili e cilëson amnistin si një akt demotivimi ndaj organeve të reja drejtësisë. Aja, pa këta ndaj mendim kretë kundërt. Lutëm, unë po them qendrimin e SPAK-ut. Unë do e kësha bërë dhe më të madhe amnistin nësë do e kësha kundërt. Qendrimin e SPAK-ut, është qendrim politik, qendrimi politik dolën dy profesus politik, gënyen qytetarë shqiptarë në mënyrë të hapur, publikisht. Debat tjetër, e kemi bërë të debat, nuk ka minuta për të debat. Sot po jep efektet ai debat, sepse dilin dhe në mënyrë të paturpshme gënjejnë qytetarë shqiptarë. Thoshin që nuk përfiton asnjë dënuar nga GKK-ja, nga amnistia penale. Del SPAK-u sot dhe thot, deri ditën e sotme janë 100 veta. Nuk i dim pasojat në ditët në vijim. Kjo është e tmerrshme. Domethënë SPAK-u sot si organi drejtësis nuk i di akoma pasojat dhe se ku shtrihet e kisha bën një tjetër mas dy ditë prapë edhe më të madhe. Dhe gjithë diçka që do të thotë që amnistia do të ndajë një qendrim, duhet bërë. Duhet mënyra se si hajde ta diskutojmë. Ishte një shtrim që ishte bërë më shumë. Edhe këtë që ka thënë Partia Demokratike që ky interesi ndaj dëgjuarve dhe të dënuar edhe ato që dallimi ka. Ne kemi një qendrim të ministrit të drejtësisë në parlament që akuzonte me fjalët nga më banale zotin Ali Bej dhe i thoshte që ti nuk merr se nuk je jurist, nga kjo amnistia nuk përfiton. Ligji, ligji më i mirë amnistisë në 30 vjet është ky. Biles ka bërë gabim se duhet ta kishte bërë dhe më të gjerë. Jo, jam një qendrimi juristi që e njoh sistemin. Unë jam avokat si ty dhe unë nuk mund të bën një vendim i tillë. Nuk mund të flas si avokat me vendim të GKK-s. 100 deri tani. Deri tani 100 të dënuar. Ata që bënë më huën. Ai sot, ai ata që bënë zbritje dënimi, jo lirim, përfiton zbritje dënimi, jo prashtin. Janë liruar nga burgu, mua kjo më intereson. Përfiton zbritje vetëm një pjesë, ata grupi strukturuar edhe ato jo. Vetëm me gërmënat të pesës. Dekurajimi i drejtësisë, këtë që thamë ne. Po është politika bimëre, kjo që thamë është politika bimëre. Dekurajimi i drejtësisë bëhet në dy forma. O me tritol, o me tritol si të gjyqtarin në Shkodër, o me amnisti penale. Ka ai që bën me tritol atje në Shkodër, ka edhe ta që në parlament në rrëtë tona. Tritol është ai. Edhe i tritol është. Tritol i gjorë. Është gjë më e mirë që është bërë dhe bilës duhet ishe bërë akoma më e madhe se sa është bërë. Për mua, në qofë se do majmë qëndrim profesional, avokat, hajtë ta diskutojmë. Po të them gjithë tjetër,
në qendrim politik, se unë mbaj qendrim politik këtu. Ka dy lloj mënyrë për të dekurajuar. Se një dënuar ka dy lloj, po çfarë është njeriu si çetë tjerë do të bëjë për të dekurajuar, për të dekurajuar drejtësinë. O me tritol si gjyqtar në shkollë, ose i më tritol parlamentarë me ekstremë, ose me tritol parlamentarë. Në rast se ata do dinin politikisht, do të thoshin, ne mbajmë qendrim politik. Që të dënuar po gjithë koha. Po e keni kapur më drejt për këtë pjesë. Në rast se ministri i drejtësisë, të lutem, në rast se ministri i drejtësisë do të ditë parlament, do të thoshte. O ja lum çfarë për të ligj. Lutem pra, lutem. Ja lum çfarë për të ligj. Bile sa se ministri i drejtësisë do të ditë parlament dhe do të thoshte. Ti kishim xhenë ka incineratorëve me që kishim dorë. Jo, jo, ja ta them. Nuk ka lidhje fare. Jo, do të them, ne nuk do të banalizojmë. Do të bëjmë një krahasim. Drejtësia nuk funksionon me emra, me parim. Jordan, në rast se ministri i drejtësisë do të thoshte që un kam qendrim politik që dua ta amnistoj këta të dënuar nga Gjergoja, të ditë ta votonte dhe ja bëv zotë Allah se pse shëndrim politik. Po pra, po doli gënjeu, mashtroi publikisht ta nuk përfiton asnjë. Më mirë kemi edhe një rast tjetër. Tu kishte më shumë që të jap të votë. Shikoj se ka ndodhur tani. Deni li themelimi ka votuar amnistin. Këta që protestojnë që janë nëpër gjykata, këta që vend që procedohen në gjykata për hedhjen e Molotovit gjithë me radhë, nuk përfitojnë nga amnistia. Përfitojnë vetëm ata që janë bashkëpunim. Drejtorët Erjon Veliaj. Ata jo, ata sa kanë. Ja tani. Po ku shtati që s'do bëhet për 2 vjet prap? Atë po tani këtu. Me të njëjtën frymë. Me të njëjtën frymë. Po dekurajim pra ky është triton gjyqtarit. Të lutem. Zonja Jasini, triton gjyqtarit, triton parlamentar. Ky është ka dy lloj drejtorësh. Po dhe na shpresë në parlament. Eni vetëm një kërkesë kam. Duhet humanizohet drejtësia, mos është shndruar në një sistem shkatrues të qenjes serioze. Këtë kuptojnë këta. Por jam dakord me ty. Ne kemi të bëjë thua që ti dënoi një herë sa për treguar sikur ati peshqetari se e ka peshkun për hobi dhe ha prapë derë. Atëherë Eni duhet të ndajmë një gjë. Që kishte nevojë për amnisti penale, për shkak se masat e sigurisë ose më saktë numri i paraburgosurve ishte më i lartë se sa numri i dënuarve. Dhe këtu bijem dakord sepse prokurorët dhe gjyqtarët për shkak të presionit të opinionit publik, për shkak të frikës vettingut e tjerë me radhë. Ka vite që po japin vetëm masa të arrestit me burg. Kjo duhet të ndodhte patjetër. Mënyra se si u bë, edhe un kam pikpyetjet e mia. Pra, mënyra se si nuk u trajtua dhe nuk u diskutua me grupet e interesit. Mënyra se si u deklarua publikisht, po ndërkohë rezultoi e kundërta që nuk do të amnistoheshin ata që dënohen nga institucionet siç është prokuroria apo saqme nën hetim apo gjukata e posaçme, kjo është një temë që do doj një studim të thelluar. Dhe pa tjetër që këtu, mendoj që majoranta duhet të mbajë përgjegjësit e veta. Por që të themi që... Majoranta me atë që e votuan. Pa tjetër, edhe në rastin konkret të themelimi se... Dëgjo, Indrik, ju e dini shumë mirë se unë ju njohë si jurist, asë nuk e kam idenë se si ndahën këta me parcela. Ju e dini që dhe ku vjen e gjukat, atë pyës në cilën anë një vla që të raportoj se... I ka statistika ta, Zotit Bardhi, është shumë e diskutueshme dhe patjetër duhet të shihet edhe publikisht. Për cilat arsye tjera ai ta diskuton për skandalin ose hijet e skandalit në skandal, nuk ka hijet, skandal magjistraturës. Publicitet.